dje, unë ju listova vëtëm 9 premtimet e Diramës, me cilat a i kërkoj votën, dhe shqiptarët tashme i mbajnë mend shumë mirë një pjesë për tyre, 300.000 vende pune, shëndetësin falas, legalizimet falas, ullin e taksave për 97% shqiptarve, heqen e të vëshës për bukën, për vezët, për qumshtin, ullin e kostos jetesës, e shumë të tjera. Po nuk janë 9, janë 10, janë 100 premtime që Edi Rama ka bërë dhe cilat nuk i ka mbajtur. Ndaj dje, vetëm ju kujtova një pjesë të vogël të këtyre premtimeve. Sikundër bindjen time që është bindja e çdo qytetari, shqiptar dhe çdo qytetari normal, që një kryeministër që nuk i mban premtimet me cilat vjen pushtet, nuk ka drejtën morale të kërkoj një mandat tjetër. Tani, jo vetëm që nuk ka kërkuar falje, që s'ka mbajtur asnjë premtim të vetëm, asnjë premtim të vetëm, me 8 vite, ku i ka pasur të gjitha pushtetet, por tani po vjen me të tjera premtime boshe. Vetëm propagandë, asnjë premtim të mbajtur, vetëm dështime. Rezultati, Shqipëria ka ngecur në vend numëro. Shqiptarët kanë ngecur në vend numëro. Shumica dërmuese e shqiptarëve sot janë më të varfër se më përpara, kanë më pak para për të shpenzuar se më përpara. Papunësia është rritur, në veçanti papunësia mes të rinjve është bërë një plagë e madhe e cila përkthehet në emigracion. Shqipëria ka mbetur vend numëro, ndërkohë që të gjithë vendet rreth e qark nesh kanë bërë progres. Sigurisht sfida ka dhe ka për të patur gjithmonë. Po me të njëjtat sfida janë përballur dhe vendet e tjera dhe kanë bërë përpara. Përgjegjësi i vetëm që Shqipëria ka mbetur në vend numëro është Edi Rama. Shkaku i vetëm është sepse ka bërë shumë premtime dhe s'ka mbajtur një premtim të vetëm. Dhe tani e vetmja gjë që bën do të na sjell premtime të reja 2 muaj para se shqiptarët të japin me votë verdiktin që meriton çdo kryeministër që bën premtime po nuk i mban. Me 25 prill, Rama humb, Shqipëria fiton, shqiptarët fitojnë.